Lësë dhe maja vazhdon të besoj se ka kode mundësi për koalicione eventuale para zjedhore me partit politike shqiptare, edhe pse këto të fundit po se kanë hedhur poshtë këtë opcion. Nga partit e Zoran Zaevi tonë se nëse ka mërveshje, opinioni do të njoftohet në kohë. Lësë të dë dëmëje ka program dhe koncept me të cilin do të dalë para qytetarve në pjesën e koalicioneve parazjedore nuk do të doja të vlasë. Mendoj se akoma është herët, sa Konstantin Konstantinov zë i lidhje social-demokrate të Macedonisë. Partia e Ristian Mickoskit në vazhdimësi ka dekleruar se komunikimi me të gjitha partit për fshirë dhe ata shqiptare është i vazhdueshëm, me gjitha të për her të parë pranon se nuk është i interesuar për koalicione para parazidhore, përveç koalicioni tradicional. Nuk besoj se e cili do nga subjektet politike në vend është interesuar për koalicion para zjedhor me zvete me cilën do partit jetër, por pas gjedhjeve, absolutisht kapacitet për këtë kemi. Pohoj, Naum Stojlkovski, zë dhe nësi vëmëro dë pëmënes. Kur alternativa ka deklaruar hapur se he dorë nga ideje koalicioni tre palësh u dy partit e tjera, alansa për Shqiptarët dhe Besa vazhdojnë të mos e pranojnë hapur këtë fakt besojmë se një iniciativë tre palqe ka shansë dhe besojmë sinqerisht se mundove që bashkëpunimi i tyre tri subjekteve të realizohet, përshka këse të tre subjektet ka një interes për bashkët, ka një platform për bashkët në dritim të asaj se skena politike shqiptare duhet ndryshone. Bisedimet vazhdojmë dhe unë shpresoj se do të përfundojnë me sukses. Alternativa beson se tashmë është tafër një marveshje vetëm alancën për Shqiptarët, e pa interesuar për koalicion para zdjedhor është edhe BDI-a, për BDI ja e cila kishtë e pranuar se shqyrton mundësin e koalicionimit para zdjedhor me lësë dëmën, një dit më par një se ka vendosur të garoj e vetëm edhe në zdjedhjet e 12. prillit.